Këqyre more tu e qu oldtimerin penthouse, po m'duket, a? Wow. Çfarë kerri ka? E qumë po m'duket. Më rriti, hajde shkojna e këqyrëm nalë çfarë kerri ke bre, njerëz janë tu e qu një oldtimer, do me thonë, kerre pot me një penthouse nalë te zyra jam këto. Hajde shkojna e këqyrëm bashkarisht. Ka 12, më thonë që është. Një penthouse, unë e kam do kate ma poshtë zyrën, mirë po asë njëherë s'kum shku nalt, hajde e këqyrëm, qysh po duket. Ua, çfarë pomje. Këto alo ko ka ndërtim me sipër. Qe, ku ko ka këto, okej, alo ko ka të ndërtu, a u ledh? Si jeni? Qysh po kaloni? A ardhë kerri, a? A që të paska me kon bazeni, do me thonë. Ua, çfarë pomje. Hej. Qelë koka. A dhez? Bos, a ki qelës? A ko qelës në i kush? Po. Që kjo është qelësi, a? A, nej, po do ka me shku, a nej shoferi, ky ko ka British, do me thonë. Nej, se pak mirë mos me këqyrë që nej. A është rrezik heq Albion? Hajde, shkojmë. Po thu që dheza. Shkojmë. Që që? U, në qelës. U, çfarë zhurme e paska. Ma mirë këshim bo me ma jep mu. E kësha shfrytëzu që është bile. Sa rren këto. Wow. Kja. Këqyre një pomjen, analizojeni pak. Po ta merë frymën me këqyrë poshtë. Hej, që ka që pej meje njerëz, prej katit 12 të ndërtesës së Benidonas, me këtë old timerin që e pas ka vendosë në penthouse, para bazenit, unë jam Burim Bacolli, siguroni një follow me ma bo. Wow.